Nëse në komunizëm radhë të tilla shqeshin për bukë dhe qumësh, këto të sotmet mund t'jenë sërish të turpshme, por të paktën janë për dijen. Pamjet s'ka nevojë për koment. E kështu është pothuajse në të gjitha pikat e shitjes të librave, prindrit që prej premtes kanë lënë punët e tyre për të bler librat shkollor për fëmijët, por dhe sot jo të gjitha librat janë. Kështu që do duhet të lënë sërish punët e të mbajnë radhë edhe në ditët në vijim derisa t'i marrin të gjitha. Mungonte vetëm qytetaria dhe frëngjishtja. Po çfarë ju thanë, sepse frëngjishtja ka qenë problem dhe një vit më parë? Na thanë që do vinin vit pas një jave. Çfarë ju mungonte? Frëngjishtja dhe anglishtja. Gjithaj kishte? Po. Frëngjishtja e gjuha e huaj mungon. Pse? Së di se kam iden edhe vjet edhe par vjet gjuha të huaja mungonin. Vinin me vonesë? Jo vinin me vonesë, po mungonin, kishte edhe nxënës që shonin në fotokopionin. Mungojnë dy. Mungojnë frëngjishtja dhe historia. Shpërndarësit e librave jashtë në thanë se edhe librat e munguara do të vinë brenda javës. Por kur i pyet për çmimet, nxënësit dhe prindrit, dashe paralele dhe listën e afishuar, habitesh se ato janë relativisht të shtrenjta për familjet me nivel ekonomik mesatar. I mori librat? Po i mora. Sa klasë shko? Klasë 6. Po çmimet si u duke? Ishte rritur pak. Po përballon dot familja juaj ti marrë në këto të çmimit? Ka raste po, ka raste jo. Pa frëngjishtën. Po, pa frëngjishtën. 60.000 lekë vjetra. Po, klasa e 8. Si u duke, janë i përballojnë familjet tuaja këto çmime? Familjet sipas mundësisë ekonomike, po shumica edhe nuk i përballojnë. Për ata që kanë, të përballueshme, pastaj për ata që s'kan, mundohen të plotësoj fije për librat. Nga vëzhgimi në tereni, News rezultoi se librat nisin nga 2.100 lekë dhe kulmojnë me ato të klasës së 7 me rreth 7.400 lekë. Vitet e fundit, herët për faj të botuesve, herët për faj të librashkruesve apo përkthyesve, është fakt që librat shkollor nuk janë gati të gjitha që në ditën e parë kur nis shpërndarja. E askush nuk mban përgjegjësi as Ministria e Arsimit që drejton këtë proces dhe as shtëpitë botuese të kontraktuara. Mos flasësh pastaj për penalitetet që nuk ndodhin. Edhe një vit më parë, librat shkollor nuk u shpërndan në kohë dhe procesi u zvarit dhe shumë javë të tjera. E nxënësit shkuan me libra mangët në mësim. Nga prindër dhe nxënës kemi mësuar se libri frëngjishtës dhe një vit më parë u botua dhe u shit shumë vonë në muajin nëntor dhe pati efekte negative. Shumë nxënës kanë patur rezultate jo të mira në këtë lëndë në fund të vitit të mëparshëm shkollor. Jashtë kameras, një nxënës i shkëlqyer ka thënë për INTV se vitin e shkuar shkollor ishte me të gjitha notat 10 dhe në frëngjisht, vetëm për faj të vonesës së botimit të librit mori vlerësim të ulët notën 8. Të paktën fakultetet e Universitetit të Tiranës kanë përfunduar shpalljen e listave me maturantët fitues në universitete për fazën e parë. Rektori i Universitetit të Tiranës Mynir Koni për mediat ka zbuluar se dega e shkencave sociale, psikologjia mbetet një program studimi shumë i kërkuar, ku bie në sy se ka 57 herë më shumë kërkesa se sa kuotat e dhëna. Po kështu edhe gazetaria ka 34 herë më shumë kërkesa se sa kuota, si dhe teknologjia informative me 30 herë më shumë aplikantë se sa kuota. Gjithashtu, rektori i Universitetit të Tiranës ka bërë të ditur se listat e shpallura ditën e sotme nuk janë listat e fituesve, por janë listat e renditjes të aplikantëve për raundin e parë, dhe sqaron se si do të vazhdojë procesi. Duhet të rregjë vëmendjen për gjithë maturantët. Regjistrimi, ashtu siç parashikohet, fillon nesër me datë 29 dhe përfundon me datën 11 shtator, i cili është i parashikuar në 7 faza 48 orëshe. Listat që dalin sot, ose që janë bërë publike tashmë, viza është vendosur në varësi të kuotave, kush janë aplikantët që janë shpallur fitues. Maturantët duhet jenë të vëmendshëm për të parë programin ku kanë aplikuar. Nëse kanë ankesa, në datën 29 dhe 30 mund të drejtohen tek fakultetet ku kanë aplikuar. Edhe pse shqiptarët po lindin më pak fëmijë sërish, vëret se numri aktual i popullsisë në raport me sipërfaqen e vendit është i lartë. Shqipëria sipas një studimi të populationpyramid.net renditet si vendi me densitetin më të lartë të banorëve në rajon. Për çdo kilometër katror, densiteti i popullsisë është rreth 101 banor. Këtu bëhet fjalë për ato zona ku ka banor, se dihet që shumë të tjera në Shqipëri janë braktisur. Sipas të dhënave, popullsia në Shqipëri është më shumë e përqendruar në ultësirën perëndimore, ku qyteti i cili kryeson renditje me densitetin më të lartë të banorëve është Tirana me rreth 682 banor për kilometër katror, ku numri total i banorëve është 862.361. Ndërsa shteti me densitetin më të ulët në rajon renditet Malizi me 45 banor për kilometër katror, Bosnia me 74 banor për kilometër katror dhe Maqedonia me 81 banor për kilometër katror.
Ndërsa në botë, vendi me densësinë më të lartë është India me 408 banor për kilometër katror dhe me densësinë më të ulët renditet Australia me 3.18 banor për kilometër katror. Sipas të dhënave që vijnë nga populationpyramid.net, aktualisht popullsia e Shqipërisë përllogaritet rreth 2.9 milion banor për një sipërfaqe prej 28.750 kilometra. Megjithatë, sipas parashikimeve, pas 25 viteve, pritet që popullsia të shënojë një rënje prej 300.000 banor, ndërsa densësia e popullsisë do të jetë 93 banor për kilometër katror. Biznesi në Shqipëri po jeton ditë të vështira. Rreth 18.000 biznese për vetëm një vit kanë shpallur falimentin, ku çdo muaj 1.200 biznese mbyllin aktivitetin e tyre. Sipas drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, bizneset në vendin tonë po kalojnë një periudhë të brisht. Ata njoftojnë se ndaj shumë bizneseve ka nisur grumbullimi me forcë i detyrimeve. Megjithatë, përtej kësaj panorame, qendra kombëtare e biznesit ka deklaruar se shumë biznese të tjera janë hapur, mesatarisht 1.400 biznese, dhe nëse llogaritet me bizneset e mbyllura, kemi më shumë biznese të reja me rreth 200 të tilla. QKB shpjegon se ky fenomen ndodh pasi në Shqipëri mbi 90% e bizneseve janë të vogla, me 1 deri në 4 punonjës, ku si pasojë mbyllja dhe hapja e tyre është relativisht e lehtë. Gjithashtu, vitet e fundit është rritur ndjeshëm numri i individëve me të ardhurat të larta, që regjistrohen si bizneset e vogla, që në këtë mënyrë të shmangin taksat e larta. 40 biznese në ditë mbyllen prej taksave. Një ditë pas bujës dhe spektaklit që na ofroi kryeministri i fytyrave të vjetra dhe qeverisë së vjetër, na vijnë të dhënat e fundit mbi bizneset që mbyllen në vend. Prandaj sado dhe sido që të arnohet qeveria e re, nuk mund të fshihet kriza ekonomike që përjetojnë bizneset. Kanë më pak të ardhura, më shumë taksa, më pak shitje e më shumë gjoba e korrupsion. Deri më tani mbi 20.000 punonjës në muaj mbeten pa të ardhura. Një ditë pas shpalljes së qeverisë Rama 2, ku janë shkrirë apo janë bashkuar disa ministri dhe drejtori, ka pasur shumë reagime nga opozitarët. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s, Petrit Vasili, ka folur në veçanti për shkrirjen e Ministrisë të Turizmit me mjedisin që po drejtohet nga Blendi Klosi. Ai e ka quajtur këtë lëvizje si ignorancë shtetërore të padëgjuar më parë. Turizëm dhe mjedis bashk, ignoranca bën fest. Kryeministri Shkollëpak çuditi dynjan ndje me ignorancën e padëgjuar shtetërore të tij. Turizmin dhe mjedisin, oponentët e papajtueshëm të njëri tjetrit, ignoranca e frikshme e kryeministrit i vuri bashk. Turizmin nga mundësi madhore zhvillimi e ktheu në hiç. Turizmi i drogës ka rëndësi për të dhe ai ka shënuar vërtet suksese. Gjykata e krimeve të rënda ka lënë në arrest me burg të dyshuarin si një nga trafikantët e armëve që do të dërgoheshin me postë nga Shqipëria në Britani, edhe pse konsideroi arrestimin e Sajmir Sulhajt të paligjshëm, pasi nuk ekzistojnë kushtet e flagrancës, gjykata e ka lënë atë në burg. 32 vjeçari deklaroi se është përfshirë rastësisht në këtë çështje, pasi një i njohur i tij i kishte kërkuar që të dorëzonte 3 pako në një kompani postare ndërkombëtare, meqense kishte automjet. 12 makina luksoze dhe 5 motora, të cilat dyshohet se kanë hyrë në mënyrë ilegale në Shqipëri, janë sekuestruar gjatë operacionit të policisë të Tiranës, Samer 2017. Policia bën të ditur se janë proceduar penalisht 17 persona. Mjetet e bllokuara janë prodhime të viteve të fundit si Mercedes-Benz, Audi, BMW, Range Rover e të tjera mjete. Këto mjete dyshohet se janë trafikuar nga vendet e BE-s drejt Shqipërisë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, inspektoi rrugën e re që lidh fshatin Allushaj me rrugën kryesore të Zallherrit, ku theksoi se projekti për rikualifikimin e qendrave të fshatrave do të ecë paralelisht me atë për rikonstruksionin e rrugëve. Jam shumë entuziast sot që ne kemi një rrugë të re në Zallherr, është në fakt e radhës një buqet të rrugëve që ne kemi bërë
edhe në Çekrez, edhe në Kasall, tani në lagjin e Allushve. Ne kemi bërë disa eksperimente këtë stin, spari duke rregulluar qendrat e fshatrave, filluam me qendrën e fshatit Qeha në Petrel, tani me disa rrugë të komuniteteve. Velia i tha se bashkia po punon për hartimin e një pakete projektesh, të cilat do të zbatohen në vijim në zonat rurale. Fal investimeve, fshati po merr gjithnjë më shumë vëmendje. Houstoni po përballet me përmbytjet më të mëdha në historinë e tij. Harvey ishte ndërruar në stuhi tropikale, vazhdon të mundoj Texasin, nga ku duket se për momentin nuk ka ndërmend të lëviz. Një nivel rekord prej 75 cm shi ka kthyer rrugët e Houstonit në lumenj. Viktimat e situatës së rënduar meteorologjike mendohet të jenë 5, por bilanci nuk është akoma zyrtar. Njerëzit e bllokuar në banesa janë ngjitur në përçati, nga ku janë evakuar me helikopter. Spitalet e zonës janë zbrazur, shumë shkolla e 2 aeroportet kryesore janë mbyllur, e mira vetë vazhdojnë të mbeten pa energji elektrike. Rreth 2000 vetë janë shpëtuar për rreth qytetit të 4 më të populluar në Amerikë. Harvey u përplas mbi shtetin e Texasit gjatë fundjavës duke lëshuar erëra të forta e shi të rrëmbyer në qindra kilometra vijë bregdetare. Përmbytjet dhe tornadot që shoqëruan stuhin vazhdojnë të përbëjnë rrezik për banorët. Gjithashtu ka raporte për mundësinë të vdekurve në automjete të mbuluara nga uji, për të cilat autoritetet kanë nisur hetimet. Një grua hodhi online fotot e 2 aligatorëve që kishin përfunduar në kopshtin e shtëpisë së saj. Sipas vlerësimeve, në disa zona ka rënë deri në 1,5 metra rreshje, duke shkaktuar përmbytje të cilësuara katastrofike. Infrastruktura e shtetit është dëmtuar rënd. Shërbimi kombëtar i motit tha se që nga e premtja në mbrëmje, të paktën 7 tornado kanë goditur qytetin e Houstonit. Në 2 ditët e ardhshme pritet të bëhet vlerësimi i dëmeve të shkaktuara nga stuhia. Në Itali fshinje ka ndodhur e pabesueshmja. Në një plazh të Riminit, një turiste polake është përdhunuar në grup në sytë të dashurit të saj. 26 vjeçaria u përdhunua nga 4 burra gjatë kohës kur po shkrepte disa foto anës detit. Partneri i saj polak, gjithashtu 26 vjeçar, u plagos pasi u qellua në kokë me shishe dhe u grabit. Nga përshkrimet e para që çifti polak ka bërë për agresorët, policia dyshon se ata janë nordafrikan ose peruan. Rezultati një hulumtimi dëshmoi se përçarjet mes muslimanëve dhe pjesës tjetër të qytetarëve të Austrisë janë shumë më të mëdha se në shtete të tjera si Gjermania, Franca, Britania apo dhe Zvicra. Në aspektin ligjor, 700.000 pjesëtarë të komunitetit musliman, sa besohet të jenë në Austri, gëzojnë të njëjtat të drejta me të krishterët, por krejtë e kundërta ndodh në jetën e përditshme. 28% austriakëve që i përkas një besimi tjetër nuk dëshirojnë të kenë fshinj musliman. Këmbgulja e Donald Trump të ndërtoj murin në kufi me Meksikën ka bërë që trafikantët e emigrantëve të eksplorojnë nën tokën. Agjentët e patrullimit kufitar zbuluan një tunel të nëndhjeshëm në kufirin mes Meksikës dhe SBA-ve. Rreth 30 persona u ndaluan nga forcat amerikane, mes të cilëve kishte meksikan dhe kinez. Asnjë lloj droge nuk ju gjet të arrestuarve, gjë që bën të mendohet se qëllimi kryesor i tunelit nuk është ai trafikimi të lëndëve narkotike, por dërgimi i emigrantëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ende pa filluar punën mirë akoma, trajneri kombëtar shqiptar Kristian Panucci ka vendosur rregullat e tij. Sokol Cikaleshi nuk do të jetë pjesë e kombëtares për ndeshjet e eliminatorëve të botorit 2018 kundër Liechtensteinit dhe Maqedonisë. Tekniku italian tha se të vish të luash për ekipin kombëtar është krenari dhe duhet të plotësojmë disa rregulla që i ka vendosur federata apo dhe unë si trajner. Stamattina ho ricevuto una telefonata di Cikaleski. Cikaleshi më telefonoi duke më thënë se nuk mund të vinte dot, pasi do të firmoste kontratën me klubin e ri. I thash që nuk mund t'i jap leje pasi kontratat mund të firmosen me email ose me anë të menaxherit, duke qenë se nuk u paraqit do të qëndrojë në shtëpi. Ai ka gabuar. Më ka telefonuar avokati i tij dhe kam pranuar kërkesën e faljes. Është vetëm zgjedhje teknike. Gjëja më e rëndësishme janë rregullat dhe respekti. Të vish në kombëtare duhet të jetë një krenari e madhe. Sa të jem unë këtu, rregullat do të jenë njësoj për të gjithë. Në këto ndeshje janë lënë jashtë edhe futbollisti Xhaka, Kaçe e Lenjani, ndërsa janë emra të rinj, si Ahmedi me Molla e Balliu. Java e dytë e serisë A nuk rezervoi surpriza. Pas fitores së Interit dhe Juventusit ditën e shtunë, dje ishte radha e Milanit, Napolit dhe Lazios për të bërë detyrën. Kuqezinte Montelës fitua në shtëpi ndaj Cagliarit me rezultatin 2-1. Lazio e Thomas Trakoshës
arriti një fitore mjaft të rëndësishme në transfer përballë Kievos me rezultatin 1-2. Napoli i Elseid Hysajt, i cili ndeshjen e sotme e ndoqi nga tribuna për shkak të kartonit të kuq të marrë në sfidën ndaj Veronës, fitoi me përmbysje ndaj Atalantës në shifra 3-1. Borussia e Dortmundit është kryesuesja e Bundesligës gjermane pas 2 javësh të luajtura. Me gjithë largimin e Dembeles në Barcelonë, verdezin fitojnë dhe ndeshjen e parë në shtëpi kundër Hertës së Berlinit 2-0 dhe ka një gol më pak të pësuar se Bayerni i vendit të dytë. Bayerni duroi gjatë, por u shpërblye në fund në Bremen me 2 gola të Lewandowskit. I pari me finte në minutën e 72, ku Koman deportoi bukur nga e djathta dhe pasoi për polakun që nuk fal në mënyrë spektakolare. Edhe java e tretë e kampionatit anglisë të futbollit rikonfirmon në krye të kampionatit Manchester United, me pikë të plota dhe asnjë gol të pësuar. Skuadra e Mourinhos ka vuajtur gjatë kundër Leicester City në shtëpi, ku ka humbur dhe një penallti me Lukakun, por në fund ka dalë fituese nga fusha 2-0. Manchester City i Guardiolës mezi arriti të fitojë në minutën e 7 në transfertën e Bournemouth. Përballë imazhit e të rinjve në kafe, është dhe atyre që mundohen të punojnë që të përballojnë jetesën në Tiranë. Studentët krah shkollës që duhet dhe të punojnë si kamarier, banakier, call center. Por një gjetje e veçantë është dhe kjo e këtyre të rinjve. Për të siguruar të ardhura, kanë zgjedhur të jenë personazhi i preferuar i shumë fëmijëve. Ideja ka qenë një shoku tim, që kam shok dhome, dhe e provuam dhe dole mirë. Tani kemi vetëm këtë, si punë stabil që i thonë. Miki ynë na jep disa detaje si funksionon kjo punë. I takojmë fëmijët, bëjmë edhe foto, i kënaqim si me përqafime, si që japim në dashuri, pa plus që japim edhe një foto çastit bukur, që ta kenë kujtim. S'ka turë në kjo lloj pune, kjo është rrit 2-3 orë, po fëmijët e vegjël i dua shumë, kështu që punoj edhe në vend tjetër kështu me fëmijët e vegjël dhe i kam shumë qef. Dashuria për fëmijët i bën këta të rinj që t'i përkushtohen çdo ditë edhe më shumë. Pacientët që i mbijetojnë kancerit përballen me një problem shumë të madh. Ekspertët kanë arritur në konkluzion se ata vuajnë nga stresi post-traumatik, të shkaktuar nga trajtimi që u zbër ndaj sëmundjes më herët, por edhe te njerëzit që diagnostikohen me këtë sëmundje, numri i të cilëve është i madh në Britani, problemet emocionale po rriten. Ekspertët kanë studiuar rastet e pacientëve që kanë pasur kancer dhe kanë zbuluar se ata vuajnë nga frika, zemërimi dhe gjumi i ndërprerë. Sipas një psikoterapiste nga grupi i shëndetit mendor Priori, kjo mund të çojë në çrregullime të stresit post-traumatik, i ngjashëm me atë të ushtarëve dhe viktimave të fatkeqësive natyrore. Julia Cole nga Qendra e Mirëqenies së Prioritetit tha se 240.000 britanik kanë probleme të shëndetit mendor të shkaktuara nga trajtimi i tyre ndaj kancerit. Sipas saj, pacientët ndihen sikur ndodhen në një anije të hedhur në mes të suhisë gjatë diagnozës dhe trajtimit, dhe pastaj ata futen në një lloj ishulli dhe mendojnë se çfarë do të ndodhë tani. Ndihen si të huaj për veten e tyre. Rruga përpara është e papritur. Tronditja e diagnozës vazhdon. Frika e një përsëritje, shqetësimi për familjet, si dhe vdekja, të gjitha këto çojnë në shfaqjen e stresit. Në 1 shtator, toka do të ketë një takim të ri me një trup qellor. Bëhet fjalë për asteroidin 3122 Florence, një nga më të mëdhenj që do t'i afrohet planetit ton. Por shkencëtarët thonë se nuk përbën asnjë rrezik. Me 4.4 kilometra e diametrit të tij, do të kalojë me rreth 7 milion kilometra pranë planetit ton, saktësisht rreth 18 herë sa largësia e tokës me hënën. Dhe ky takim është vetëm i pari. Në tetor, një tjetër asteroid, 2012 TC4, do t'i afrohet tokës. E veçanta e 3122 Florence është madhësia e tij, siç nënvizon Paul Kodas, drejtori i qendrës për studimin e Near Earth Object. Edhe pse shumë asteroidë të njohur kanë kaluar pranë tokës në të shkuarën, të gjithë janë të dimensioneve të vogla. Florence në fakt është asteroidi më i madh që do kalojë shumë pranë planetit ton, që kur ka nisur programi i NASA-s për zbulimin dhe gjurmimin e këtyre objekteve. Ky takim ofron gjithsesi mundësinë për të studiuar në mënyrë të afërt. Florence mund të jetë një shënjestër e mirë për vëzhgimet e bëra me radar toksor, duke treguar dimensionin e tij të vërtetë.